Një grua nga Gjirokastra dhe një burr nga Memalia i tentuan të bëjnë para në mënyrën e gabuar, dhe kjo u kushtoi arrestimin. Lavdije Çaushi, 45 vjeçë, dhe Edi Tafili, 38 vjeç, në bashkëpunim me njëri tjetrin morën peng një 53 vjeçar në qytetin e Gurt. Përmes presionit të kërcënimit, shënjestrës së zhvatjes e kishin dërguar dhe e mbanin në një banesë të marrë me qira nga 45 vjeçarja. Aty kishin kanosur me qëllim dhënien e një shume parash, por skema nuk eci, si gjydyqja kishte bërë plane. Policia e Gjirokastrës pasi mësoi për pengmarrjen, arriti t'i lokalizoi shpejt dhe i vuri në pranga. Dy autorët e dyshuar akuzohen për veprat penale, heqja e palishme e lirisë, shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënie pasurie, kryer në bashkëpunim. Për 53 vjeçarin që ishte shënjestër për t'i marrë para, nuk jepen shumë detaje. Ai do të merret në pyetje në kuadër të hetimit për të zbardhur të plot skemën dhe motivet e pengmarrjes. Dy të arrestuarit ndërkohë do të njihen në ditët në vijim me masat e sigurisë në gjykatë.